Ata zejtarë që merren me punimin e pliset. Dikur çdo qarshie, çdo qyteti shqiptar kishte të paktën një të tillë, por kjo gjë tashmë ka ndryshuar. Punëtorët e dyqaneve të tilla hasën rrallë. E një prej tyre që e vazhdon është Afrim Lata, i cili punon këtë zeje ende nga se ka dashur ta ruaj traditën familjare. Për publiku nuk hezitoj që të demonstroj 16 procedura që përmban punimi i ti duke filluar prej matjes së leshit. Tash hapi i radhës është, dhe më thonë, bërë të shprishja e leshit me veglin, kjo vegl quhet jaj. Po fillojmë. Lata përshkruan traditën që i kanë mësuar të parët e ti. Pajisët me të cilat punon janë dekadat të vjetra dhe që për fat kanë arritur t'i mbjetojnë kohës. Këto pajisë janë kanë vite shumë, mu i më thonë ndoshta mbi 60 vite që i kanë, 70. Do më thonë këto veglat e punës që punë, do më thonë që punohet plisi. Rada është që të vendoset leshe në tavolinën punuese ku me veglin e quajtur serë t'i japë formën. Masë është bërë shprishja këtu, këtë veglin njaj, tash këtu është kjo vegl qëtë sere, këtu tash e bojmë gjeshin e leshit që e kemi shprish njaj. Fillojmë pa këtu, ja japim edhe formën. Tash këtë procesin me sere e përfundum. Tash fillon ngjitja e dy pjesëve me ujë edhe me sapon. Më thonë dy pjesë të petave, dhe më thonë shkojnë për një pjesë. Kundër që punon në një dyqan me një sipërfaqe jo shumë të madhe, gjenë mënyrën që gjithmonë të reagohet me operacionet e qelelesh punuesit. Hapi i ardhshëm është që të dy pjesët e formësuara vazhdimisht t'i ngjesh me duar. Tash procesin mase e krym atë operacionin me sere, u formun ato dy peta, tash pi aty në dy peta bëhet ngjitja. Dhe më thonë, pi dy petave, dhe më thonë, formohet një pjesë, dhe më thonë, e provojmë një pjesë për dy petave, dhe më thonë që i kemi shtypë, tu e bom, dhe më thonë, ngjitjen me ujë edhe me sapon, edhe tash duhet të në kohën, tu në fillim duhet të me pas kujdes, se kur të fillon ajo ngjitja, edhe me ujë me sapon, tu e dhonë ujë e sapon edhe me dur, vjen, dhe më thonë, tu forcu ato dy pjesë. Kërkesa ndaj plisave shtejet e vogël e për Afrim Lata diçka e tillë është normale, sepse koha sipas ti ka bërë të sajen. Mbaj muj më thonë tash kërkesat dhe mos mas luftës. Kanë fillu ato, dhe më thonë është kjo faza. Më njerë mbas luftës ka pas kërkesa shumë, se kanë qenë njës ditë, dhe më thonë të nevëshmë, se s'kanë pas atër ku më punizu me plisa se puna luftës. Po, më ndej mas luftës me kohë qdo vetë, viç vike të uratë, dhe më thonë kërkesë, ose dhe më ditëshin të njerës, ne kemi punë me njerës djetër. Që që ata është do vjetë, viç vike tu, dhe më thonë kërkesë, tu mu, tu paku, vike dhe më thonë edhe shqitja. Ka raste kur kalojnë dit dhe ai nuk bën asë një shqitje. A i thot se zeja që ka trashëguar gati 25 vjeqare është në zhrukje. Andaj ka një kërkes. Ndollë shumë të ashtë si dhe mos këto dit, ndollë për shumë 3-4 dit, nështë edhe 5 dit edhe nuk e shes asë një plis. Është shumë shtirë, për më për thomë është zeja që është të zhdukë. Është të zhdukë, për më ndërë në atë kuptimin se s'ka punë. Edhe nuk janë të i bajtë, shtu që mirë kështë me qenë institucionet me bosh mos me në stimulu për më smarë të i të zhdukja këtë në zejeve. Jo vëtëm e plisëve, po edhe zeje tjera. Në vitrinën që ka në dyqan në një raft, ka edhe kasketa moderne që thotë se është dëtyruar të filloj t'i mbaj.
Po, mas e kara, dhe më thonë interes, dhe më thonë, mas e s'po kemi shite me kapuqat balë, atër e mi detyru me mbajt edhe, dhe më thonë, edhe kapuqat tjerë, po më ndoj, kapuqa, kasketa, si, dhe më thonë, bereta, zije, edhe këto lloje tjera, po më ndoj, puna se s'po kemi punë. Përsa i përket gjeneratave të reja, Lata tregon se si qëndron interesimi i tyre për plisa. Të rritë po, ka interesim për shumë këto festat, kur janë, dhe më sto, festave të Bajramit edhe këto festat tjera, dhe më thonë festat shtetënore që janë datat kryesore, i marin edhe kur kanë farë gazmend ose farë. Po, shumë pak aty nuk duhet njerë në ato, mund është mu bazu në ato, po, tash duhet mja bodi si tash. Duhet mi për shtatë kohës. E se do të vijë një kohë tilë që zejet nuk do të vlerësohen, Afrim Lata tha se nuk e ka besuar. Do shta për mëndoj me pas ditë si vjen kjo kohë, kështu do shta kisha mëndu dhe edhe mi ndru zejen. I shka mu marrë me diçka tjetër puna se dhe më thonë është ora, dhe më thonë nuk kemi punë. Ndodhë ka herë ndoshta edhe kjo pyten që ma bonim, edhe kjo ndodhë ka herë thamë ka herë ndoshta mja vitë krejtë dyqanë, se punë s'ka. Po, për hirë të zehe si e ka vlefthen, duhet me boqë mas edhe me. Duke folur e duke punuar, plisi vesh ka marë formën e ngurtë. Dhe më thonë, a që ato dy pjesë i kemi një gjithë, dhe më thonë, vesh ka nartë të u forcu këto. Ta është edhe tu i dhonë punë, dhim duhet marë të një, ta është edhe një pjesë, tu të një gjysën duhet marë. To dy pjesë, ta është jemi arë të një gjysë, që aty në dy pjesëve, dhe më thonë, që i bashkun këtu në fillim me ujë dhe me sapon, ta është kemi arë të një gjysë, ta është ti mujmë lirisht mi adhonë dhe formën plisit në kalopë. Tashti kjo ka marrë fond, tashti dhe më thonë, ja kemi dhonë formën plisit, e kemi rru, tashti dhe më thonë, operacion një fundit dhe më thonë, është lutë mja preskajet. Dhe më thonë, është edhe një operacion thamja, po me qenë se kohë tashtë nuk kemi, shtu që qashtu të lakë, pi i përfundoj me operacion fundit me premin e skajeve, me gërshonë. Edhe dhe më thonë operacion një fundit ke kënë që të lakë që shtu e preva skajet edhe plisi është dhe më thonë ka përfundohë. E me vën një mbi kokë të plisit pas gjithë punës së bërë, dëshira e ti mbetet që sejet me të cilat në një bota të mos harohen, e mbi të gjitha në nënvlerësohen.